Emisionin Drive Zone këtë shtun e filloj me garën Enduro Race që mbajt në Kaçanik. Ju sjellim fituesit dhe gjithçka tjetër rreth kësaj gare. Në Auto Review vjen modeli Golf 8 i ri, çfarë performanca dhe veçori ka kjo vetur e mësoni për mes stories. Po ashtu, kësaj radhe vjen një mjet motorik më ndryshe nga ato që sjellim zakonisht në Drive Zone. Nërtel Bunjaku na prezenton një jet ski. Në Automania ju sjellim një Mercedes C63 dhe në rubrikën Motor Review vjen një motor nga Lë Moto. Në ndeqni të shtunën nga ora 17 në Klan Kosova.